Mirë, do të bëjmë një analizë të shkurtër pra, sepse na pret, siç e thash, një premte me le të themi me dy përballje të fuqishme, por përballja më e rëndësishme, le të themi që është diskutuar gjatë dhe shumë njerëz të cilët e njohin sportin nga afër që janë kritik, le të themi, analistë përkatës thonë se finalja e këtij Europiani është përballja Gjermani-Spanjë. Tani kjo do të ndodhi të premten, si e parashikon? Shiko, janë dy ekipet që realisht kanë bërë shumë mirë. Kanë bërë shumë mirë, janë dy ekipet që kanë tregojnë futboll jashtëzakonisht shumë mirë, dy ekipe për mendimin tim që deri në ndeshjen që do kemi përballë njëra tjetrës, janë dy ekipe që kanë zhvilluar një futboll futboll shumë të bukur, një futboll që unë mendoj që në këtë kompeticion është e vështirë ta shikoni, të paktën se pritet ndaj bën edhe Franca dhe Anglia, gjë që ato që duan të dyja dhe pal Gjermanisë dhe Spanjës ne pak a shumë pak prekën futboll të bukur. Unë mendoj që do jetë një ndeshje shumë e llogaritur nga të dy, një ndeshje që trajnerat bëjnë punë në këtë sfidë. Janë ndeshje që trajnerat llogarisin dhe bëjnë çdo gjë brenda kuadratit të tyre sepse shiko, unë mendoj që kush kalon nga kjo ndeshje mendoj që mund të jetë një nga pretendentët kryesorë në këtë European dhe pse në futboll kurrë nuk ka kurrë, po mendoj që me futboll që ka treguar të dy janë ekipe që realisht e meritojnë të paktën njëra ndër to shkojnë në finale. Si e sheh lojën e Gjermanisë dhe si e sheh lojën e Spanjës? Shumë kritik thonë se janë dy lojë krejt të ndryshme. Le të ndalemi pak, cilat janë pikat e forta të Gjermanisë, të Spanjës dhe anasjelltas, pikat e dobta, ato që mund të sjellin le të themi njërën anë fituese dhe anën tjetër humse. Ko, të ta nisim nga Spanja, me që e kishëm dhe grupin tonë dhe ishëm pak më afër syrit për ta parë dhe për ta analizuar. Unë mendoj që kjo Spanja realisht është një Spanjë e re në moshë dhe një Spanjë që luan një futbol shumë shpet. Gjë të tilë e bënë Gjermania, do të cekim pak më vonë, po Spanja bënë një futbol shumë shpet dhe një ekip që realisht unë mendoj që idet e trajnerit i ka marr shumë mirë, një ekip që i zbaton në maksimumin e vet detyra që trajneri jep, edhe një ekip që nuk ka çduar. Mos harrojmë që ka psuar vetë një gol dhe atë golin e kanë shënuar vetë dhe kjo jo më kotë janë një ekip i fort dhe një ekip pretendent të paktën për këtë kompeticion. Mendoj që pika më të forta të Spanjës janë dy wingerat ose dy sulmuesat e kraut, siç mund ta shprehim ne në pak në gjuhën e futbollit, që janë dy motorët e ekipit që realisht e shtyn shumë Spanjën përpara, para ruar pastaj patjetër edhe me Sushon Rodi që është zemra ekipit ose ajo oksigjeni siç i themi ne që bën çdo gjë, është ai që lidh mes fushën, sulmin dhe mbrojtjen, domethënë është ajo ura lidhëse. Kjo që mendoj që këto gjërat ka Spanja pak a shumë në specifikën e vet. Unë mendoj që te Spanja do ta shikojmë realisht sepse përballet kundra Gjermanisë do ta shikojmë se çfarë futbolli na tregoi. Sa për aspektin e ekipit Gjermanisë, realisht Nagelsmann ka bërë një Gjermani ndryshe nga gjithë vitet e tjera që ne kemi parë, ka qenë një Gjermani të paktën në vitet më parë që ka qenë shumë fanatike, nuk dilte shumë nga detyra që trajneri jep ose një futboll që kalonte me stacione, siç mund ta themi që kalon nga topi, nga portieri, ke mbrojtë, nga mbrojtja mes fushës dhe ke sulmin. Gjë e tillë ka ndryshuar me Nagelsmann, luan një futboll shumë shpejt, një futboll shumë diagonal që në futbollin e këtyre viteve funi befasia është në futboll është një nga gjërat që më të mira për momentin që ndodh, kështu që Gjermania po i bën këto realisht. Ka një lojtar si Musiala që po bën një zakonisht shumë mirë, edhe një Toni Kroos që për vendimin tim është gjynaf që do të rriqet nga futbolli. Po lexoja sot në shtypin e sportit më tepër, ka folur ish kapiteni i Gjermanisë Filip Lam, i cili thot se kemi shumë boshllëqe, thot, para Spanjës, mbrojtja jon thot fut ende ujë, thot. E shpjegon sigurisht dueli me Danimarkën kanë nxjerrë në pathot probleme të theksuara në lupën e Lamit, si në prapavi, ashtu edhe në fazën ofensive, thot mbrojtja jonë ende futuj, fakti që Manuel Neuer thot u detyrua të na shpëtonte në disa raste, tregoi se nuk jemi aq kompakt, thot, edhe ndërtimi i aksioneve nuk kishte rrezikshmërinë e duhur, thot, kërkohet më shumë fleksibilitet dhe manovra sulmuese. Pra, mas bërthe pak, sepse është një terminologi sportive, pra, le të themi, nuk ka një sulm shumë të fort, këtë ka dashur të thot? Pjesë në mbrojtë se ka, po të ta garantoj unë që në këtë pik nuk ka asë një Gjerman që dalit flasë i keshë për Gjerman. To janë taktika që ndodhin,
Të janë taktika që ndodhi në futbol, e bëri dhe Spalletti ndeshën e parë me ne për një nga mesushorët e vet më të mirë që thoshte nuk do luaj sepse nuk ka bërë stërvitje, ndërkohë që Barella hyri ishte në lojë na bëri dhe na shënoi edhe gol. Të janë taktika që ndodhin që më shumë për të vënë gjumë ekipet e tjera, që shikon ne kemi probleme, ne nuk kemi një ekip që presim është për të ulur ato pjesën e turistikës e ekipit, se nuk ka edhe patjetër lam pastaj që ka gjithë nga futbollistë shëmbullor të dalë të flasi të flasi për mbrojtjen e Gjermanisë që futboi, ku unë mendoj që Rudiger është një nga qendrëmbrojtësa më të mirë në botë, dhe edhe në Europë, kështu që nuk besoj se kanë ajë, zakonisht janë këto taktikat që ndodhin shpesh nëpër këto gjëra për të ulur, për të heqë gjithë trysninë dhe pse jo për të vënë pak a shumë në gjumë ekipin spanjoll, që unë mendoj që këto deklaratat në këtë pikë që jemi ne, pikën siç është europiani, nuk është se i lexojnë apo i marrin përballë shumë këto ekipet e mëdha realisht.